Mamush Sweet Ilës thonë vidhin, kështu pidhin, se thash vidhin. Po se them dot edhe se mbyllin live-in rap, kom frikë. Nuk ta, ore, shiko si e fola unë, a nuk e mbyll njëri live-in. Thuje, thuje se ke me fitu, ka me të gjujt për kokën time, ka me të respektu, se janë babloka ato, nuk të rejnë, ha. Rap ta thu më gjun lanë sak. Ore, sikur po e ha me vërtet je budalla, po kote, po, thuje. Ore, ku me e marrë me ta hongër me vërtet, po problemi a thu ma gjun luanin, o vlla. Po mos me ta gjujt luanin ti kot që e the. Rap. Ja më thuje pa e të bëj qefin vetës. E, ja, prit nështë po më thotë edhe herë, se nuk e di, nështë i ta dhe të bë. Përndani live-in jena shumë dobët 351 370 veta nuk më pëlqen fare. Si? Nuk thash ty jo, po ha thuj ati të ma jep dhe herë thuj ate. Hiku ajo fjala, si kishte ajo, pjeshka? Ja, po se don ashtu ai, po nuk e don ashtu ai me më thoti mu tongsha pjeshkën. Nuk e gjej më, vlla, më hiku ai komenti, rë. Nuk e gjej më. E, Otila, se nëse ma thotë edhe herë ta them, rë, se nështë i më A shënë ti si luanin. lojnë kot ti sa të mendojmë nesër, po mos sjedhin ca njerëz, nuk i du t'i fus live. Të lutem. Kush janë ata? Po ka njerëz sa dushin ma çojnë mua burr live-in me loz. E, ta që... Prit, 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 prit. Me tre piksha, sa shkojmë ne me tre piksha, pa le me bëj me denime, unë denimin unë. Okej, se e, po më thonë ta qoj luanin, Otila, të hëngsha piçken. Love you, love you. Uuu, rëp të mu. A thu ma myllin live-in, rëp. Ma the, Rëp, ta thu po ma myllin live-in, rëp. Të kum sakt, Tila. Merditor, ku je karderta, aj zemër, po qa pati ky më se unë nuk më përgatiti, ti më nuk më the të rrisha ta mam ti, ti ma the, Jo, Tila, se kom frikë se myllin live-in, rëp. Apo se kupton TikTok, rëp. Ti the, i shkivin njerëzit duke qesh, lot, po ti janë njerëz. Rëp, ta thu, a thu e kupton TikToku këtë fjalën, o vlla, a thu e Nuk e kupton, rëp. kupton se janë kinez, e, më duket se atyre, kur e thu ti i del kështu, të hongsha, të hongsha, viçkrën, të hongsha vriçkrën i del, kinezçe. Ka thicin, thot thuj njani, rëp. Ku që zi të zoti. Po thot.